Të nderuar teleshikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emisionin e përjavshëm Besimi Krishterë Ortodox. Këtë emision do ta ndërtoj mbështetur mbi fjalët e Zotit. Kush është besnik në të vogla, është besnik dhe në të mëdhat. Birë dhe fjala e Perëndis Zoti Ynë Jezu Krisht me këto fjalë na vendos të krishterët në çdo kohë dhe në hapësirë ku jemi, në një sfidë të përditshme deri në fund të jetës, sepse në qovë se ne pretendojmë se jemi bit dhe shërbëtorët e ti pa tjetër që këto fjalë duhet t'i zbatojmë. Por, zakonisht njerëzit të rikë nga gjera të mëdha, sepse ato janë më të leta por t'u perceptuar dhe duan më shumë angazhim psikologjik, fizik dhe social për t'i përpalluar. Kurse, gjera të vogla zakonisht njerëzit në përgjësi neglizhojnë, por harojnë se gjera të vogla që anashkallohen ose nuk jepen rëndësi, bëhen shkak për fatkesi dhe humbje të mëdha. Për shëndetin, pasurit, marrëdhënie dhe shoqërore, madje edhe të vetë jetës, shpirtit edhe të trupit. Historia njerëzore është mbushur me raste të tilla tragjike. Për shembull, ne në shumicën e rasteve nuk i vëmë rëndësi për shembull një gripi, po ja që gripi, pavarësisht se duket një gjë sëmundje virale, është një sëmundje që sjell komplikacione edhe vdekje dhe me shumë viktima. Ose, për shembull, nga historia e njerëzimit ka shumë raste të tilla që është neglizhuar një gjë e vogël që ka sjell pasoja katastrofike. Tregohet një herë se një general nuk i vuri rëndësi patkojë të kalit të tij. Pra, ishte lëvizur një gosht që lidhte patkojën me këmbën e kalit, me thundrën e kalit, dhe ai nuk i dha rëndësi. Por gjatë betejës, kjo goshta u shkëput, atëre patkojë doli nga thundra e kalit, kali u pengua, u rëzua, generali u vra dhe beteja humbi. Por letë shikojmë dhe një rast tjetër në historinë e krishterimit dhe të njerëzimit, rënien e qytetit të Konstantinopolit. Dhe dim se qyteti Konstantinopolit për 1000 vjet ishte një nga qytetet e kulmit të qytetrimit, qyteti i krishterimit të lindjes dhe ishte i pamposhtur nga armiqt. Kishin tatuar shumë persët, agarinët për ta sulmuar dhe për ta pushtuar, por nuk ishin arritur, sepse ai rrethoi nga mure shumë të lartë dhe pra ishte i pamundur. Por, ne dim se në vitin 1453 qyteti ra në duart e Osmanëve. Si e mundën Osmanët ta pushtonin qytetin? U përpoqën që ta pushtonin ballë për ballë, për shkatruar portat ose muret, por ishte e pamundur. Sepse thamë që të gjitha këto ishin jashtëzakonisht të përforcuara. Por, si perëndori, generalët, ushtarët dhe gjithë populli nuk ishte bërë kujdes tek një port e vogël e këtij qyteti që quhet Kerka Porta. Ata kishin haruar këtë port e cila ishte në periferi të mureve të qytetit dhe ishte shumë e vogël sa një njeri me zi mund të hynte, e mbuluar me shkurre dhe e kishin lënë ares, nuk ishin vënë roja as e kishin mbyllur. Por, ja që Osmanët e morën vesh për këtë port nga një tradhtar, dhe kështu hyri disa nga ushtarët Osman, hynë brenda qytetit dhe hapën portat të qytetit dhe e pushtuan qytetin që thamë kishte 1000 vjet që ishte i pathyeshëm, duke bërë që nga e kohë deri më sot qytetit tjetë në duart e turqeve. Pra, ne të krishterët harojmë se gjërat e vogla sjellin fatkesi dhe tragjedi të mëdha. Por, ne nuk kemi një luftë thjesht me Osmanët, si që kishin atëherë krishterët, por në çdo kohë ne kemi një luftë me një armik që është armik i përbashkët i gjithë njerëzimit, veçanërisht ne krishterëve, dhe është një armik për jetë vdekje që nuk ka negociat me atë, dhe aq më tepër shumë i rrezikshëm, se është i padukshëm, është me një numër të jashtëzakonshëm që na lufton nga të katër anët dhe shfrytëzon çdo dobësi, çdo pakujdesi. Kush është ky? Është djalli dhe demonët. Shikoni ç'i thot apostulli Pavli në lidhje me armikun tonë përbashkët djallit. Vishni gjithë armët e Perëndisë që të mund të qëndroni kundër kurtheve të djallit, sepse betejë ajo nuk është kundër gjakut dhe mishit, por kundër principatave, kundër pushteteve, kundër sunduesve të botës së errësirë së kësaj epoke, kundër frymërave të mbrapshta në vende qellore, prandaj merrni të gjithë armatimin e Perëndisë që të mund të rezistoni në ditën e mbrapsht dhe të mbetin në këmbë pasi të keni kryer çdo gjë. Armiku ynë i përbashkët djalli bashkë me demonët përdorin sulme frontale kundër besimtarve të krishterë, vetëm kur ata nuk kanë çfarë bëjnë më
mes ulme të fsheta, të tërthorta. Pra, mbasi kanë përpjekur të gjitha ato makinacionet të tyre për të narëzuar, atere, ku nuk kanë çfarë bëjnë, dalin ball për ball, ashtu si djalli shkoi dhe tundoi Krishtin në shkretir, ose luftoi apostujt ball për ball ose shenjtor. Në shumicën e rasteve, demonët gjejnë pikat e dobta tonat, ose dyert të hapura që janë shqisa tona, dhe në përfitojnë nga neglizhenca jonë, ku ne këto i kemi lënë hapur dhe paroje, dhe ashtu nëpërmjet mendimeve, ose shikimeve, ose fjalve, që neve nuk i vëmë rëndësi, ata hynë brënda nesh dhe bëjnë gjëra të ligat tek neve me anë të mendimit, shikimit, të folur, të veprimit, duke shkelur porositë e Zotit, duke dëmtuar të afërmin edhe vetë. Zotin na tha, mos mendoni se unë erdha për të shfuqizuar ligjin ose profetet, unë nuk erdha për të shfuqizuar, por të plotësuar. Se në të vërtet ju them, derisa qiellet dhe toka të jenë, asni jot, asni pike ligjit nuk do të kalojnë, para se të plotësojnë gjithçka. Ai pra që do të shkel një nga këto urdhrime më të vogla dhe do të ketë mësuar shtu njerëzve, do të quhet më i vogli në mbretërinë e qiellit, kurse ai që do t'i vënë në praktik dhe do të mësojë të tjerëve, do të quhet i madh në mbretërinë e qiellit. Pra, Krishti na mëson se jo vetëm duke neglizhuar dhe duke shkelur porositë hyjnore, do të kemi një pozicion të vogël në mbretërinë e qiellit që është sipas meritës, por rrezikojmë të humbasim edhe vetë mbretërinë e qiellit, sepse ai që nuk është besnik në të vogla, nuk është besnik edhe në të mëdha. Dhe kështu patjetër do të bjerë në mëkate të rënda dhe do ndëshkohet dhe do përjashtohet nga mbretëria. Zoti Krisht na paralajmëroi për shkeljet e porosive të vogla në dukje, por që meritojnë një gjykim të rënd, sepse janë shkak i mëkateve dhe shkeljeve të mëdha. Për shembull, kur ne nuk japim rëndësi mendimeve. Shikoni çfarë thot Krishti, ju keni dëgjuar se u që thënë të lashtëve, mos vrisni. Dhe kushdo që vret do t'i nështrojë gjyqit. Po unë po e them, kushdo që zemërohet pa shkak kundër vllajt të tij, do t'i nështrojë gjyqit. Shikoni se Krishti, si birë dhe fjale Perëndis, që do gjykoi të gjallë të dekur, se është biri i Zotit dhe biri njeriu, dhe ashtu si nderojmë Atin, të nderojmë edhe birin, do bëj një gjykim jo vetëm për veprimet, por dhe për motivet, mendimet që shtyn në veprimet tona. Dhe shikoni se ai na thot se një vrasje nuk është e gjykuar vetëm me aktin e vrasjes, bënde kodi penal, por Zoti gjykon edhe për mendimin dhe për motivin. Pra, një zemërim që është brenda njeriu, ndoshta nuk është i parë nga njerëzit, të çon në dëshira vrastare. Dhe kjo ndodh shpeshherë, si në jetën tonë, por dhe në jetët tjerëve. Ne dëgjojmë për shembull në Kronikën e Zez si disa njerëz vranë njëri tjetrin, bën krim për motive dobta. Pra, nga një zemërim i çastit, nga një zemërim i pamenaxhuar, një fjalë dhe fjala po ashtu po kontrolluar, çojnë në veprim dhe veprimi çojnë në një krim. Ose ku ne nuk japim rëndësi fjalëve. Shikoni çfarë thot Krishti. Kush i thot vllajt të vet raka, që do thot i marr, do t'i nështrohet sinedrit, që është gjyqi i madh. Dhe kush do thot budalla, do t'i nështrohet zjarrit të xhehenes. Kjo janë fjalë që ne në zhargonin tonë përditshëm i përdorim rëndom, si i marr ose budalla. Dhe na duket se janë normale. Por këto fjalë janë shumë të rënda, sepse do të na gjykojnë. Sepse kur i themi këto fjalë nga një personi, ne atë person kur i themi i marr, raka, do thotë ty të ka marr djalli. Pra atë e degdisin tek djalli, ikonën e Perëndis, shërbëtorin e Perëndis, me shtë drejtë e çojnë te djalli. Pra e mallkojnë. Ose kur i themi budalla, ne atë që është ikonë e Perëndis, ne si them e neglizhojmë dhe aq më tepër e depersonalizojmë. Dhe çfarë ja keni bërë këtyre më degjë, ma keni bërë mua, thot Zoti. Kështu që duhet bëjmë kujdes, sepse një fjalë e thënë pa kujdes do të na çojë në sinedrin, në gjyqin e drejt Perëndis, ose do të na çojë edhe në ferr, në xhene. Prandaj bëjmë kujdes nga fjalët që shpeshherë neve nuk i vëmë rëndësi, por Zoti thot nga fjalët e tua do gjykohesh, do darësh i drejt ose fajtor. Le të flasim edhe për shikimin që shpeshherë neve nuk i japim rëndësi. Zoti thot, ju keni dëgjuar që të lashtëve që thënë mos shkel kurorën, por unë po e them se kushdo që shikon një grua për ta dëshiruar ka shkelur kurorën në zemrën e vetë. Pra, dashur më Krishtin duhet dim se shikimi merr 80% të informacionit për rreth nesh dhe në përmjet shikimit hynë në mendimin ton dhe mendimi këthe në dëshirë dhe në veprim. Kështu që neve duhet kemi kujdes si t'i përdorim sytë,
Pra, në qovë se për para te e shfaqet një person, një gjinie tjetër, dhe kjo të tëreq, të josh, në, kure shikon për e të parë, nuk e në i faj, sepse doli për para syve tu. Por, në qovë se ti e lejon të shikosh, pastaj për e të dytë, dhe të kthesh dhe kokën dhe për e të tretë, pa tjetër ke filluar të shikosh me lakmi. Dhe kjo lakmi do kthehet në dëshirë, në pasion, nga pasionit do kthehet pastaj në veprim. Dhe, ndoshta, nuk e kryer një veprim, por, e ke dëshiruar atë veprim dhe prandaj Krishti thot e ke kryer kur o shkelin në zemrën tënde. Prandaj, bëjmë kujdes sepse nga një shikimi pa kujdeshëm kanë ardhur edhe mëkatet rënda. Për shumë, në shkrimin e shenjë në thuhet si si mbreti David, që ishte një mbreti zgjedhur si pas Perëndisë, nuk bëri kujdes me shikimin e ti. A i duke qëndruar në kopshin e ti, pa se si një grua po lajshe dhe ajo po bënde, nuk po bënde kujdes, ishte e zhveshur dhe po lajshe. Pa tjetër që Davidi nuk i oqi syt, por e pa trupin e asaj gruas, e dëshiroj, pastaj e kërkoj dhe kreu mardhënje me atë duke shkelu ligjin e Zotit mos të i kuror. Prandaj të dashur më Krishtin, shumë shikimet të pa kujdeshme sjedhin në mëkate të rënda kurvërie dhe kuror shkelje. Kështu që Zoti na thot bëni kujdes nga gjërat e vogla dhe mos i neglizhoni, madje ai është shumë kategorik kur thot. Nëse syrit i djathtë të çon në mëkat, hiqe dhe flake largteje sepse është më mirë për ty që të humbasësh një nga gjymtyrët e tua se të hidhet në xhenë gjithë trupi yt. Dhe nëse dora jote e djathtë të çon në mëkat, preje dhe hidhe largteje sepse është më mirë që të humbasësh një nga gjymtyrët e tua se të hidhet në xhenë gjithë trupi yt. Pra Krishti na flet në mënyrë metaforike, kujdes, mos neglizoni një shikim, një prekje, një veprim, sepse më mirë është ai që është një syet ta presësh një dorë, se sa ti neglizhosh shikimet dhe prekjet ose veprimet që duken të vogla, të parancishme, po që sjellin gjëra të mëdha. Dhe Zoti nuk na thot që duhet të heqim syt dhe të presim duart ose këmbët, sepse të kishim betur pa sy, pa duar dhe pa këmbë, për shkak se ne bjem shpesher në këto mëkate, por do thot të disiplinojmë veten, mos të neglizhojmë ato shikimet, ato mendimet, ato fjalet, ato veprimet, të cilat duken të voglan në fillim, por, si shtashë, në pakujdesin tonë, si edhin gjerat më langa pas. Ka të krishterë për shumë, që neglizhojnë ligjet krishmore, ashtu si shka vendosur Kisha katolike, apostolike, ortodokse, si gjatë javës për shumën për të përkreshmuar të mërkurën dhe të premten, ose gjatë periudës të caktuara të vitit liturgjikal. Sepse këtyre të krishterëve kreshme e duket e parëndësishme, çështje ushqimi parëndësi, por këta lloj të krishterësh, të kon modern ose mendje hapur, neglizhent, harrojnë se stretrit tan, Adami dhe Eva, që ishin vendosur në kopshin e Edenit parajsë, si qenje të pamëkatshme dhe të mbushura me hir, e humbën parajsën vetëm se ata nuk bën kujdes, duke mos mbajtur ligjin krashmor që u tha Zoti, hani nga gjithë pemët e kofshit, por u se ha nga pema e të mirës dhe të keqes. Ata u tunduan të hanë këtë pemë, pra prishën ligjin e krashmës nga djalli i cili tha që po të hani ju do bëheni si Perëndia. Prandaj, kështu të dashur më Krishtin, duke ngërë një frut të ndaluar, duke prishur këtë ligjin krashmor, Adami dhe Eva, që ishin dhe të pamëkatshëm, ishin dhe në parajsë, e humbën parajsën sepse ranë në mëkat dhe i sollën të këqija vetes tyre gjithë njerëzimit dhe gjithë krijesës. Si pretendojnë kështu këta lloj të krishterësh, të cilët neglizhojnë krishmën të mërkurë dhe të premte dhe krishmën gjatë vitit liturgjikal, duke thënë se nuk është e rëndësishme. Kur Adami dhe Eva dolin nga parajsa, si ata nuk do dalin nga mbretëria e Zotit, që është në kish, kur janë edhe qenie që mëkatare, janë edhe në një botë mëkatare, patjetër që ata dorëzohen. Dhe duke mos mbajtur atë ligjin krishmor që duket i parëndësishëm, duket thjesht çështje ushqimore, ata patjetër nuk do mbajnë dhe ligjin dhe porositë e tjera, mos vrit, mos thyë kurorën, mos gënje, mos vidh, mos lakmo. Kur këta lloj të krishterët nuk kanë një vetë përmbajtje për t'i thënë jo një ushqimi, që nuk thuhet që mos ta hani gjithë jetën,
por mos ta hani në një periudhë kohë, brenda një dite ose brenda disa javësh. Si do t'i thonë jo një tundimi më të madh? Ky është shkaku që sot ka të krishterë që rrëzohen dhe bien në mëkate të vdekshme, si kurvëri ose bashkëtesë që do bashkëtesë prokuror, ose bien në tradhë bashkëtorë, ose bien në abort, ose bien në vjedhje, ose bien në mashtrime, lakmime dhe në illojtari dhe bën një jetë pagani, sepse këta lloj të krishterësh nuk disiplinojnë veten. Pra, këta nuk kreshmojnë. Si thonë dhe të gjithë shenjtorët, kreshma është nëna e gjithë virtuteve. Edhe ai që nuk kreshmon, ai kur nuk do bëj përpara në jetën shpirtërore. Ai kur nuk do mbjellë virtute në jetën e vet. Ai gënjen veten e vet dhe koha do ta vërtetojë se ai do të rrëzohet. Do bëj mëkate të rënda dhe pasaj do largohet edhe nga Zoti, edhe nga kisha, e do mbasi edhe këtë jetë dhe përjetësinë. Ka të krishterë të tjerë që neglizhojnë për shembull mbajtjen e kryqit në qafë, sepse thonë kjo nuk ka shumë rëndësi, kjo është çështje thjesht bijuterie, unë kam kryqin në zemër, unë jam vet kryq ton ata. Por kryqi nuk është as bijuteri që ne mund ta mbajmë ose jo. Dhe kryqi është shenja e birit të njeriu, e kemi të ungjitur sipas Mateut. Kryqi që ishte vendi ku kryzua Krishti, nga një arm torture u kthye në arm kundër djallëve dhe demonëve, kundër mëkateve dhe pasioneve tona. Prandaj ne të krishterë duhet ta mbajmë atë, sepse jemi të Krishtit dhe kjo është shenja që ne na bashkon me Krishtin, por e kemi edhe si një arm kundështare kundër djallëve dhe demonëve, të cilët kanë frikë nga kryqi i Krishtit, sepse aty ata e humbën pushtetin. Atëherë, si këta lloj të krishterë çarmatosin veten e tyre, e eqin armën që i ka dhënë Zoti dhe kërkojnë të përballen me djallën dhe demonët. Por si mund ta bëjnë këtë? Si mund të luftojë një ushtar pa një armë? Patjetër që ai është i mundur. Kështu dhe janë të mundur këta lloj të krishterë, të cilët eqin kryqin nga qafa, dhe thonë kjo nuk është shumë e rëndësishme. Por Krishti na thotë shumë qartë, nëse do kush do të vi pas meje të mojë veten e tij të marrë kryqin e vet dhe le të më vi pas. Dhe kjo ka kuptim edhe shpirtëror, edhe fizik. Do me thënë, edhe të mbajmë shenjën e Krishtit në qafë, edhe të bëjmë jetën tonë kryqin. Ndryshe, ne nuk jemi nxënës të Krishtit. Ka të krishterë të cilë nuk bëjnë shenjën e kryqit publikisht për para njerëzve, sepse kanë turp ose nuk japin rëndësi, ju duket një gjë e parëndësishme. Ne jemi besimtarë, thonë. Nuk është nevoja që të bëjmë shenjën e kryqit kur kalojmë përpara një kishë, duket ndoshta si fanatizëm, por çështja e bërjes apo jo e shenjës kryqit përpara një kishe, kur ne kalojmë, është çështje pohimi ose mohimi besimit tën. Për shembull, kur ne takojmë një njeri të dashur, të respektuar, patjetër japim përshëndetje. Dhe kur jemi nga larg, kjo përshëndetje është me një përkulje ose me një lëvizje të dorës ose me një fjalë, patjetër që kjo është e detyrueshme që t'i japësh respekt dikujt që është më i madh ose i rëndësishëm ose i dashur për ne. Edhe neve kur kalojmë para një kishe, pavarësisht se nuk mund të hyjmë brenda kishës, ne japim përshëndetjen tonë Zotit, angjëllit të kishës, shenjtorit të kishës me anë të bërjes së shenjës së kryqit, dhe pojmë besimin tonë. Pra, në qoftë se ne nuk e bëjmë shenjën e kryqit, sepse e justifikojmë, ne nuk e bëjmë se ne na vjen turp. Po çfarë thot Krishti? Prandaj kushdo që të më rrëfej përpara njerëzve dhe unë do ta rrëfej përpara Atit tim që është në qiell. Po kushdo që do të më mohoj përpara njerëzve dhe unë do ta mohoj përpara Atit tim që është në qiell. Mosbërja e kryqit në vende publike është mohim. Dhe patjetër që kjo nuk do na sjellë ndonjë përfitim. Dhe kur dalin përpara Krishtit, edhe Krishti na thot: "Ashtu si ju kishit turp për mua, më pohonit përpara njerëzve, edhe unë kam turp për ju, t'ju pohoj përpara Atit tim dhe ëngjëve." Prandaj largoni prej meje, kaq e thjesht është. Duhet pasur shumë kujdes sepse fryma e Antikrishtit, që tashmë është në veprim, siç na thot Apostulli Pavli, letër drejtuar Selanikësve, nëpërmjet njerëzve saj dizinjon rroba, këpuc ose orëndi që përdhosen simbolet e krishtera, sidomos kryqi. Për shembull, kryqi vendoset poshtë shollës së këpucëve që tash kelin të krishterët, ose në xhepat e pantallonave të fundeve që të krishterët të ulen dhe tash kelin, ose në tualete publike, ose në rrugë që tash kelin dhe ta përdhosin. Në pamje të parë duken asgjë, thjesht një dekor. Jo të dashur më Krishtin, duhet jemi shumë të ndjeshëm.
Shikoni çfarë thotë Shën Pais Agjoriti. Çfarë bënin paganët thotë që mos i lejonin të krishterët të futeshin në qytet ose të përdhosnin shenjën e kryqit. Tek porta të qytetit, ku ishte porta që hyje dhe dilje, ata gdhënin shenjën e kryqit. Çfarë do bënin krishterët? Do të kalonin dhe do t'i përdhosnin apo nuk do të kalonin? Patjetër që krishterët e serioz nuk kalonin, edhe sikur t'i vrisin. Kurse kisha ata që neglizhonin. Por, prandaj kemi edhe tradhtar, kemi dhe dëshmor. Kështu që Apostull Pavli thot për ata lloj të krishterës që nuk bën rëndësi këtyre simbolikave të kryqit për shembull, po i mbajnë edhe poshtë këpucës, edhe në pa xhepat e pantallonit nga mpas e në funde ose i shkelin ose kudo, esni si armiq të kryqit të Krishtit dhe fundi i tyre është humbje. Katë krishterë që nuk japin rëndësi të veshurit, sidomos në kishë. Ata thonë, çfarë hyn veshja këtu? Unë vishen si më pëlqen dhe si ndjem rahat. Jo të dashur më Krishtin. Veshja, pavarësisht se duket gjë e vogël përpara besimit, është tregues i dinitetit njerëzor, i gjinisë, për çfarë jemi mashkull dhe femër, por dhe asaj çfarë ne jemi si të krishterë. Dhe patjetër që duhet kur shkojmë në kishë, që është tempulli i Zotit, shtëpia e Perëndis, ne duhet të vishemi me dinitet dhe me moral, sepse kjo është shprehje e jashme e besimit tonë të brëndshëm. Sot bota ka bërë disa rroba që quhet unisex, pra për t'i veshur edhe meshkujt edhe femrat. Por neve, duke mbështetur edhe te ligji, që ligji i Mojsiut që ka kuptim edhe për ne të krishterët, duhet të respektojmë veshjet të cilat janë të përcaktuar për meshkujt dhe për femrat. Prandaj, sipas ligjit thotë, gruaja nuk duhet vesh rroba burri, as burri nuk ka për të veshur rrobat e gruas, dhe kush bën gjëra të tilla është i neveritshëm përpara Zotit. Prandaj, duhet bëni kujdes edhe kur shkoni bleni rroba. Mos bleni rroba të cilat janë edhe për gra edhe për burra, po të veshni rroba që ju cakton gjinisë tuaj, sepse ndryshe bëni një gjë të neveritshme për Zotin dhe i shërbeni agentës që duan ta ulin natyrën njerëzore thjesht në instinkt shtazor, jo vetëm në instinkt shtazor, por deri në perversion të humbin ç'është burri dhe ç'është gruaja. Prandaj, të ardhurit në kishë, sidomos të dielave e të kremteve, me veshje të çfarëdoshme, të rëndomta, të pista ose fyese për vendin, dhe aq më keq me veshje provokative, jo vetëm fyen dinitetin njerëzor, tham, por ato me stampat simbole pagane dhe antikriste bëjnë skandal për vetë vendin e shenjtë. Zoti tha, në këtë botë është e pamundur që mos vinë skandale, por mirë ai për fajt të cilët ato vinë. Prandaj bëni kujdes dhe të veshat dashum të krishterë. Kisha ortodokse nuk ka një garderob të përcaktuar për besimtarët e saj, nuk duhet shkojmë në këto ekstreme, por rrobat vishen të kushëzuar nga klima, kultura e vendeve të ndryshme të botës, por kisha nxit për veshje me dinjitet, me përkatësi gjinore, që nuk krijojnë skandale, dhe Apostull Pavli këshillon. Po ashtu dhe gratë të stolisin vetën e tyre me rrobat të ndershme, me cip, me modesti, pashkaktuar turp ndaj Perëndis vetes dhe të tjerëve. Pra, këto duken si gjëra të vogla, por janë shumë të rëndësishme dhe ne nuk duhet t'i anashkalojmë. Diçka tjetër, për shembull, ka të krishterë që neglizhojnë pirjen e cigares. Thonë një cigare, çfarë është një cigare? S'ka asnjë gjë. Unë e besoj Zotin, unë nuk më kushtozon besimin tim. Thjesht është një dobësi e vogël, jo të dashur më Krishtin. Cigareja quhet temjani i djallit, dhe duhet dini se ka një vend në fer që është vendi i të munduarve atyre që pinë duan dhe kanë vdekur duke pirë duan. Aty i mundon djalli. Dhe shenjtori na thonë që ai që tymos duanin, lutja e tij nuk ngrihet as një centimetër në qiell. Prandaj edhe pirja e cigares, aq më keq pasaj të drogave gjitha, nuk janë gjëra të vogla, gjëra që na përkasin edhe nuk kanë lidhje me besimin. Jo, sepse ne nuk jemi të vetëson. Dhe si thot Apostull Pavli, nuk e dini se ju jeni tempulli i Perëndis dhe Shpirti i Perëndis qëndron tek ju? Ai që prish tempullin e Perëndis, Perëndia do ta prish atë. Ne jemi të Krishti, shpirt dhe trup, sepse jo vetëm na ka krijuar Perëndia, por na ka bler Perëndia me gjakun e Krishtit. Si thot Apostull Petro, nuk jemi bler me gjak me ardhë agjent, por me gjakun e qingjit Perëndis. Pra, me gjakun e Krishtit, ne jemi të Krishtit
Kështu që shpirti dhe trupi dhe fryma jonë është janë të Krishtit, ne nuk mund t'i përdorim siç duam ne. Por disa krishterë neglizhojnë edhe një që shumë e rëndësishme, por e quajnë të parëndësishme, lutja e mëngjesit. E thotë, pse duhet lutem unë çdo mëngjes? Bot bëj shenjën e kryqit dhe mund të dal, e lutem kur të jem më qet ose mjafton lutja e të dielës e diçka. Jo. Tradita jonë krishterë ortodokse është nuk duhet filloj dita pa një lutje në mëngjes, sa do e shkurtër që të jetë. Dhe nuk duhet përfundoj pa lutje në darkë, ë? Sepse duke filluar me lutje ne bekojmë ditën si një dhuratë të Zotit dhe lën Zotin të shkojë përpara nesh dhe po ashtu e përfundojmë ditën me falënderim, ë, dhe Zoti na ruan edhe gjatë natës. Por ka të krishterë që e neglizhojnë lutjen e mëngjesit dhe prandaj dhe dita ju shkon kot, ju shkon terson ata. Nuk ka ditë ters. Ne i bëjmë ditët ters, sepse ne nuk i bekojmë ditët, ne nuk e therrasim Perëndin, ë, që ta bekoj ditën tonë, na dërgoj hirin e tij nëpërmjet lutjes. Ja tregoj një histori se si njëri e humbi besimin në Krishtin. Ishte një besimtar shumë i zehtëshëm, por kur ai doli nga shtëpia u përball me një patrull, ishte koha antikrishtëve, ishte koha që nuk mund të thoje që ishte i krishter publikisht, sepse penalizoheshe, burgoseshe, vriteshe. Por kur doli patrulla dhe pyeti, ai i krishter, ai u friksua dhe tha nuk jam i krishter. Ai u pendua për këtë dhe u bë dhe martir më vonë, por ai thoshte atë dit unë nuk e bëra lutjen e mëngjesit dhe prandaj e mohova Krishtin. Kështu që të dashur më Krishtin, lutja e mëngjesit nuk është gjë e vogël. Ajo tregon se sa ne besojmë. Për shembull, kur neve zgjohemi nga gjumi, njerëzit që duam, a i sidhim me njërë në mendje, a duam për njërë t'i takojmë, t'i përqafojmë, t'i puthim, fjalosim me ta? Pa tjetër. Po si neve sa po zgjohemi nuk na shkon mendja tek Perëndia, nuk na shkon mendja tek Krishti, tek Shëmëria, nuk shkojmë tek ikonat, ti përshëndesim dhe ti puthim dhe të fjalosim me ato? Patjetër kjo tregon që ne nuk kemi besim. Dhe kjo gjë e vogël tregon pasaj gjëra të mëdha. Dhe ti dal ngadalë do të ftohet besimi, do të mohosh besimin, dhe do kthehesh pasaj si një pagan. Zoti ynë Jezu Krist, një ati dhëmshur dhe një mjeshtër i madh, na mëson, na përgatit ne të krishterët me gjëra të vogla përpara se të përballemi me gjëra të mëdha. Që ne duke përballur me këto të vogla, të akumulojmë energji iri dhe përvojë, që kështu kur të vinë të mëdha, të pashmangshmet, ti përballojmë me sukses dhe të fitojmë. Ose në të kundërtën, nëse ne neglizhojmë dhe nuk i japim rëndësi të voglave, të porosive, do të jetë patjetër një dëm i madh që do i bëjmë vetes, sepse do të rrëzojmë për fajin tonë. Prandaj fjala e Zotit, kush është besnik në të vogla, është besnik dhe në të mëdha, është me karakter pohues, fitues për ata të krishterë të devotshëm, por është dhe mohues, të humbës për ata që neglizhojnë në të voglat e porosive, sepse mund të themi në të kundërtën, kush është besnik në të vogla, kush nuk është besnik në të vogla, nuk është besnik edhe në të mëdha. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu edhe ta mbyllim bisedën për sot, por takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë miru pafshim. Zoti qoftë me ne. Dhe mos harroni fjalët. Kush është besnik në të vogla, do të jetë besnik në të mëdha.